Përshëndetje miq të Top Channel, kemi mbritur në minutazhin e Top Talk për ditën e sotme. Gjykata speciale në Hag ka zyrtarizuar një akt akuzë për presidentin e Kosovës Hashim Thaçi, ish kryetarin e Kuvendit Kadri Veseli dhe disa persona të tjerë të angazhuar në radhët e UÇK-s gjatë luftës për çlirimin e Kosovës nga ushtria dhe paramilitarët serb që po kryenin krime monstruoze dhe genocid ndaj popullsisë shqiptare në Kosovë. Thaçi e Veseli akuzohen për implikimin në 100 vrasje të personave të ndryshëm për qëllime gjatë luftës. Akt akuza është përpiluar që më 24 prill dhe u adresua dhe njoftua vetëm 3 ditë para takimit të Washingtonit mes Prishtinës dhe Beogradit, që synonte të shtynte para dialogun për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare çështjes së mosnjohjes reciproke mes Serbisë dhe Kosovës. Kjo akt akuzë ka ngjallur shqetësim të madh në Prishtinë e Tiranë, ndërsa lajmi ka bërë xhiron mediatike botërore, duke u vënë imazhin e Kosovës në një pozitë të vështirë, për shkak se tani ka nën akuzë presidentin e Republikës, që është edhe ish drejtuesi politik i UÇK-s në kohën e luftës, pra zoti Hashim Thaçi. Për të diskutuar mbi këto zhvillime, unë kam në Top Talk ministrin e diasporës, por edhe ish kryeministrin e Shqipërisë, zotin Pandeli Majko, një mbështetës i fuqishëm i çështjes së Kosovës, por edhe çështjeve me interes kombëtar në tërësi. Por me zotin Majko do të flasim natyrisht edhe për reformën zgjedhore, për një nga çështjet më të rëndësishme, më të diskutuara për votën e diasporës. Faleminderit zoti Majko që rikthehesh në Top Talk. Faleminderit juve për ftesën. Në fakt do doja që këtë bisedë ta kishim bërë pas takimit të Washingtonit edhe të kishim lajme të mira për andej, por u detyruam që ta bëjmë me lajme jo fort këndshme, qoftë për personat që janë vënë në akuzë, por më shumë për imazhin e Kosovës. Çfarë mendove kur u njohe me këtë lajm? Çfarë ndjesie pate fillimisht? Besoj që ndjenjen time do ta kem pasur dhe shumë të tjerë, por me pak fjalë është një moment i cili ti kupton se e kaluara prevaloi mbi diskutimin e së ardhmes. Në Washington, padyshim ftesa ishte për diskutuar të ardhmen e rajonit dhe mundësisht një status quo e re në marrëdhëniet midis dy fqinjve, të cilët akoma nuk kanë mbyllur në mënyrë të plotë plagët e luftës, po jo për fat të Kosovës. Janë plagë të cilët siç i ka Kosova, i ka Kroacia, i ka Bosnia sidomos, e kështu me radhë. Dhe në këtë kontekst mendoj se njoftimi për shtyp, ta quajmë kështu, i gjykatës së Hagës duket qartazi edhe sikur naiv ti që është më shumë se sa një njoftim për shtyp. Është një pjesë e saj ishte pothuajse lexim akuze. Në të gjitha variantet që të jep të mendosh përdorimi i markës gjykata e Hagës, sinqerisht kisha idenë se do të kishte diçka më lakonike, mbase 4, maksimumi 5 apo 6 rreshta që do të lidhen me këtë çështje, jo vetëm unë, po dhe shumë tjerë, sigurisht një tekst kaq i gjatë i bëri për të paktën kjo ishte perceptimi i parë, bën përshtypje si tekst, edhe si cilësi teksti. Pastaj, gjitha çështjet e tjera do të mbeten në procedurë. Mirë është që të fiksohemi në procedurë dhe procedura e parë që tani mund diskutohet është që ajo që është vënë më në fokus tani është statusi ndërkombëtar i Kosovës. Statusi ndërkombëtar jo se i diskutohet pavarësia, por është një status i cili ka të bëjë në marrëdhënien e tretëve me Kosovën dhe Shqipërisë i takon nga fillimi në fund të bëjë atë që ka bërë dhe duhet bëjë në vazhdim, të qëndrojë në krah Kosovës dhe sidomos asaj. Okej, ju e thatë pak më parë që duhet të jesh naiv të mendosh që kjo është një koincidencë, po themi, që ndodh 3 ditë para summitit të Washingtonit. Por a keni menduar kush mund të qëndrojë pas një akti të tillë dhe që nuk është thjesht procedurial dhe ligjor? Kjo është pak më e vështirë se sa të diskutosh për ardhjen e koronavirusit. Kështu që është e kotë ta diskutojmë, do bijem në skenografi konspirative. Dhe duke qenë se sa herë që vjen diskutim historitë natyrave të tilla, mua më shkon gjithmonë mendja tek thënia e Jacques Préverit, që thotë vërtetat e sotme janë të vërteta policore. Kështu që mendoj që nuk ka pse të ngrem aludime apo të organizojmë fantazi. Sigurisht një mendja na shkon për shumë gjëra, por
në publik nuk kemi pse i themi të gjitha këto. Ajo që mua më krijohet një përshtypje, thjesht nga një instinkt, nuk kam prova. Është që i themi ne shpesh në lojën e politikës, lojë brenda lojës. Por është për të parë në vazhdim. Është për të parë në vazhdim dhe i rikthehem asaj që sapo thash, tani më shumë se kurrë Kosovës i duhet të ruajë një balancë shumë të fortë. Është ndoshta nga ato balancat të cilat nuk do diskutojnë thjesht të nesërmen apo javën tjetër të Kosovës si shtet, por do diskutojnë gjithë atë që Kosova do ndërtojë në sytë e tjerëve si shtet. Jo gjithmonë një goditje është për të vjen për të tërëzuar. Ajo ka dhe mundësinë që të të bëjë më të fortë. Ta kthesh në avantazh. Se si është shpreha, ajo që nuk të vret, gjithmonë të bën më të fortë. Okej. Në fakt, kur po lexoja dje materiale të ndryshme, informacione që vinin nga çast në çast, reagime të shumta gjithashtu, mendova që kjo situatë vjen kursinoret mes Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, por dhe vetë disa vendeve, Gjermanisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës gjithashtu, nuk janë në atë marrëdhënien roz që ne mund të themi. Është Kosova në fakt në këtë rast një pasojë e këtyre ngërçeve politike, kryesisht me administratën Trump dhe mënyrën se si administrata Trump e ka konsideruar Europën përgjithësi? Jo, mendoj se është më e thellë se kaq. Nuk besoj se po diskutojmë dëmet kolaterale të një xhelozie midis Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Po ti ishte kështu, do ishte shumë naive, me thënë drejtën. E para. E dyta, përsa e njoh unë, Washingtoni do kishte reaguar me njëherë, dhe do kishte reaguar si shdi ai. Kurse deklarata e Departamentit të Shtetit ishte goxha ekuilibruar. Po mua më duket se Washingtoni nuk duhet të jeti pa përgatitur për këtë gjë, nuk është i surprizuar nga kjo situatë. Do ishte shumë naive ta mendoja. Kjo është për të parë. Kjo është për të parë dhe për të vlerësuar në vazhdim. Unë përsëris ajo që diskutohet tani dhe vlen të jetë shqetësim për të gjithë, është balanca dhe ekuilibri i Kosovës, sepse nuk është një ndodhi do si do. Janë goditur, është goditur institucioni presidentit të Kosovës, është goditur një nga drejtuesit kryesorë të partive politike dhe kjo është një çështje e cila nuk do kaloj ta quajmë kështu pa pasojë dhe pa ligjore. Dhe në këtë kuadër është herët të thuash dhe diskutosh se cilat do të jenë pasojat në planin afatmesëm apo afat gjatë. Nuk e dim se si do të shkojnë dhe zhvillimet. Është thjesht një fillim. Për të minimizuar? Por Kosova është e para. Ajo që ne duhet të jemi më të kujdesshëm. Për të minimizuar sa do pak këto pasojat, të cilat tashmë janë në proces, ka filluar ky proces dhe ne nuk e dim se si do të përfundojë, ndoshta mund të përfundojë edhe në avantazh, nëse do dim lojën ta luajmë politikisht dhe mënyrën se si do i qasemi. Po them ne, sepse po e vendos veten në kontekstin mbar shqiptar. Pra po e vendos edhe Shqipërinë në të njëjtën valë me Kosovën në këtë rast, sepse nuk kemi ndasi për këtë lloj interesi mbar kombëtar. A duhet t'japi Thaçi dorëheqjen për të çliruar Kosovën nga kjo, po them, simbioz midis tij edhe shtetit? Besoj që të vjen keq, unë nuk duhet të shprehem për këtë çështje. Jo, fare, thjesht unë jam i detyruar që t'ju pyes për këtë gjë. Si e mendoni? Është një vendimmarrje aty. Personale, okej. Sigurisht që nëse ai do filloj procedurën dhe do duhet shkojë në Hag, kushtetuta përcakton që mbas 40 ditësh ai ta lërë detyrën, por qartë, nuk duhet të thënë këtë. Unë kam për të qenë në krah të tij dhe të Katri Veselit, pra Hashim Thaçit dhe Katri Veselit. Si të gjithë shqiptarët besoj në këtë moment. Dhe mbi të gjitha në krah të Kosovës. Patjetër, edhe të luftës UÇK-s, natyrisht. Kosovës, po the Kosovës i ke thënë të gjitha. Ajo që duhet ju pyes tani është, lexoja dje një analizë Daniel Server, ju besoj e dini që ai është një nga analistët dhe njohësit më të mirë të çështjeve të Ballkanit, veçanërisht. Dhe fjalia që më bëri përshtypje ishte se zoti Server thoshte për Kosovën po vinë kohë të vështira. E vërtet është. Çfarë do të thotë kjo? Po vinë kohë të vështira kur Kosova Kohë të vështira. Çfarë është kjo? Kohë të vështira të një skakjere
shumë të komplikuar që do jetë rajonale, të një mënyrë se si do prodhoj politik Prishtina zyrtare, që Prishtina zyrtare të mos kthehet në nën-produkt të askujt, por të filloj të prodhoj cilësitë e veta, sidomos në vazhdim tani, dhe pa diskutim të shkëputet nga, ky është opinioni im personal, të shkëputet nga frekuenca që e ardhmja e Kosovës lidhet vetëm me dialogun. Se po të vesh në Prishtinë, para se të ndodhte kjo që ndodhi, të thoshin mirëmëngjes dhe fillonin flisnin për dialogun me Beogradin. Në drejt i kthyer një fiksacion. Jo fiksacion, por ishte kthyer në një mënyrë jetese. Dhe mendoj që kjo duhet të rishikoj disa momente, të cilat mendoj që do jenë në vlerësimin e elitës politike dhe institucionale të Kosovës. Kosova ka kaluar një sprov të këtij karakteri ose profili juridik dhe politik, po themi me ish kryeministrin Haradinaj, pra i cili ka dalë 2 herë fillimtar në raport me drejtsinë. A është ai një precedent që edhe zoti Thaçi me zotin Veseli mund të kenë të njëjtën rrugtim, pra një përballje dhe një... Tani është bërë një pyetje në fakt, sa për drejtuesve të UÇK-s kanë mbetur pa u akuzuar. Dhe po të marrësh ushtrinë serbe që kanë pasur përballë, duhet bësh pyetjen sa nga generalet e ushtrisë serbe janë akuzuar. Minimalisht 6. Po, dhe nuk arrin të kuptosh nga linjën historike, si që i mësuar ne ta lexojmë se kur një palë lufton për liri kundër agresionit të palës tjetër, në librat e jurisprudencës po dhe të historisë do thuhet më pas që të gjithë ta që luftuan për liri u akuzuan më pas. Dhe këtu duhet jemi shumë të kujdesshëm. Dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe për shumë arsye, opinionit publik, analistëve në Prishtinë, më edhe në Tiranë, na duhet të rishpikim pak veten. Të rishpikim veten në sensin e raporteve me këtë që na ka ndodhur dhe po na ndodh. Sepse Clintoni me shumë drejt, kur vizitoi Kosovën, tha... Bill Clinton, presidenti Clinton. Po, Bill Clinton. Pas luftës, tha fituam luftën, por ju duhet fitoni paqen. Po lufta e paqes tregoj që ishte shumë herë më komplikuar dhe po përpiqet të vras edhe njerëz të cilët i shpëtuan plumit në periudhën e luftës. Dhe gjithë kjo duhet të jetë një reflektim i thellë, një reflektim kombëtar, një reflektim i cili duhet na bëjë më shumë të mendojmë për vokacionin ton kolektiv, për mënyrën se si ne organizojmë interesat, sepse një pjesë e jona fillon dhe mbaron tek interesi statusit të vet. Sot me kërkesën e Hagës për Hashim Thaçin dhe Kadri Veselin, kam përshtypjen se të gjithë komandantët e UÇK-s nuk ditan, s'mbaj mend ndonjë, edhe kjo është e mërzitshme ta thuash kështu. Nuk mbaj mend ndonjë komandant të UÇK-s që nuk është thirrur për të gjykuar, për të hetuar. Për të hetuar, sa më tasim kështu. Dhe kjo nuk është reflektim, këtë nuk e them reflektim me dhimbje. Në thelb e kam me një lloj cinizmi, që nxitës edhe karshivetes lidhur me atë që sapo e përmenda, ne duhet të rishpikim veten në konsideratat e krijuara të tjerëve për ne, po edhe tonat për veten tonë. Dhe për këtë gjë doja, në fakt, t'ju pyesja, prej gati minimalisht 2 vjetësh, kemi një lloj frustrimi brenda vetes, akuza kundër akuza. Mos e mallkoni, as ka nevojë të mallkojmë fare veten tonë. Ne në ecurim pozitive, gjithmonë llogaria ime është që jemi dhe do vazhdojmë të jemi më mirë se sa dje. Mirë, po shpejtësia dhe disa cilësi të cilat janë të nevojshme në marrëdhënia me të tretët duhet na bëjnë të reflektojmë. Në rajon mund të krijojnë situata dashurie. Unë kam simpati për këtë, ti ke simpati për këtë, ai ka simpati për këtë, në fund të vazhdojmë. Por ka interesa gjeopolitike që nuk të falin fare. Nuk të falin fare. Dhe prandaj ne duhet të diskutojmë të ardhmen e marrëdhënieve tona me të tjerët bazuar mbi këto interesa. Dikush mund të ketë një njeri në krye të një komb që ne kemi interesa, mund të ketë njeri antipatik. Kjo s'ka të bëjmë. Amerika është prise e këtyre interesave pro-shqiptare, akoma dhe sot që flasin? As mos e vini në diskutim fare. Pavarësisht administratës që është, pavarësisht presidentit që është, pavarësisht emisarëve që ndrohen? Mos e vini në diskutim fare.
Nëse mund të flasim kështu, amerikanët dhe britanikët janë kryet listës, pastaj vin tjerët. Okej. Dhe pyetja, me që jemi te amerikanët dhe britanikët, do doja t'ju merrja një opinion, me siguri ju e keni njohur atë. Elliot Engel nuk do jetë më Edi. dhe ky është një lajm shumë i keq për shqiptarët, sepse nuk mundi dot t'i kaloj primaret brenda partisë, dhe doja t'ju pyesja për këtë gjë, duket sikur ka një koincidencë shumë të çuditshme që shumë gjëra po na kthehen në të kundërtën tonë. Do bëj një koment shumë të çuditshëm që majtizmi brenda Partisë Demokratike ishte çike i çuditshëm këtë radhë, por dëmi ishte tek një nga përkrasjet më permanent dhe figurat më solide që ka ndihmuar në politikën amerikane kombin shqiptar. Në mënyrë permanente, siç e thatë, dhe prej dekadash. Okej, kohën që më vjen më pas në Top Talk dua ta marr menjëherë për një gjë shumë të rëndësishme që ju jeni investuar vetë konkretisht, sikurse është vota e emigrantëve. E shtetasve tanë jashtë vendit. Ose e bashkëdhetarëve tanë. Jo, nuk është ose janë e shtetasve tanë jashtë vendit. Dakor, atëherë më korrigjove dhe po e vazhdojmë në këtë linjë. Jam i paqartë se si do të ndodhë ky proces. Pra, unë jam një emigrant në Kanada, se si do votoj unë, a mund ta di këtë gjë? Pra, çfarë do ndodhi? Ja keni deleguar KQZ-s procedurën teknike? Jo, ka disa, do ketë dhe detajet tjera në vazhdim, por sigurisht kodi zgjedhor nuk mund të jetë një kod, një rregullore teknike. Edhe për votimin brenda vendit ka urdhresa, ka vendime të KQZ-s, të cilat janë detaje teknike, të cilat nuk janë të nevojshme të shkruajnë në kodin zgjedhor, por janë në produkte të elementëve të ndryshëm të vlerësimit të kodit zgjedhor. Dhe që në proces, KQZ-ja i merr vendimarrjet e veta. Për rastin e votimit shtetësve tanë jashtë vendit, i është lënë më shumë hapësirë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për një arsye që unë e përkra dhe që e ka cilësuar në mënyrë të veçantë përfaqësuesi i mazhorancës në Këshillin Politik zoti Gjiknuri, që ne nuk duhet ta lidhim KQZ-n me zinxhirët e asaj që shkruajmë në kodin zgjedhor, sidomos për sa i përket votimit jashtë vendit, sepse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të ketë më shumë shkallë lirie me qëllim që probleme teknike që mund dalin proceses sipër, ky komision të ketë më shumë hapësirë se sa për votimin brenda vendit. Mendoj që kjo është e arsyeshme, gjithsesi ne kemi për ta vlerësuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Por lajmi më i mirë i gjithë kësaj historie ishte që edhe pas shumë aludimeve se opozita nuk do të binte dakord, se nuk do kishim një marrëveshje, se do kishim diskutim unilateral në parlament, unë mendoj se ishte një vendim i jashtëzakonshëm, nuk dua të bëj kështu metafora dhe pezhoranca, por është vendim i jashtëzakonshëm, marrëveshja dje e Këshillit Politik, dhe në qoftë se është përcaktuar një koncept reforme i vërtet përsa i përket sistemit zgjedhor në marrëdhënie me votuesit i kodit zgjedhor, ka qenë dje që u mor vendimi dhe kompromisi për pranimin e votës së shtetasve jashtë vendit. Nuk e di, a është e mundur dhe a janë në kushtet që mund t'ju pyes fjala vjen për detaje të cilat vërtet njerëzit që na dëgjojnë, duke patur parasysh që ju jeni ministri për diasporën, thonë që, okej, unë do votoj, po unë nuk jam i regjistruar, mund të jem një shtetas shqiptar, po ilegalisht jam ende diku në Amerikë. A, ilegalisht? Për këta, do ketë mundësi? Nuk, këte mëzure ngushtë, sepse di që ka goxhat, sidomos është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por aplikimi bëhet me pasaportën e shtetësisë shqiptare, nuk bëhet me pasaportën amerikane, apo të një shteti tjetër. Ti aplikon, vendos dhe adresën atje, ndërkaq ke edhe regjistrin e gjendjes civile që të përgjigjet në krahun tjetër. E kam thënë dhe të përsëris që është një fat që po riregjistrohen dhe po ribëhen pasaportat se ka kaluar afati 10 vjeçar i biometrike dhe kartave të identitetit. Kështu që është një mundësi për gjithë ata që se kanë vënë adresën e tyre ta vendosin në këtë periudhë. Megjithatë, edhe në procesin e aplikimit mund ta konfirmosh adresën se mund të kesh ndryshuar dhe adresë dhe pastaj vjen faza tjetër që do vjen zarfi në shtëpi. A është bërë një, po themi, ndjesën se këto ndoshta janë dhe çështje teknike, po a ka një po them për llogaritje se sa do jetë numri i shqiptarëve që do mund të përfshihen proces dhe që ngelin momentalisht jashtë procesit? Edhe sikur 5 vetat janë, për mua është gjë e jashtëzakonshme, në kuptimin 5 vetat kërkojnë. Qartë. Sepse është një drejtë që është dhënë. Po unë mendoj që sidomos votimet e para do ketë një interes të jashtëzakonshëm. Okej. Mirë, të paktën nga testimet që kanë bërë dhe nga vlerësimet, nga emailët, edhe ka pasur
një organizim shumë të veçantë dhe mendoj që për herë të parë diaspora doli si opinion publik përballë Shqipërisë. Qartë, dhe këta njerëz do votojnë në për konsulata dhe ambasada, sepse mund ketë raste që mund jetojnë për shembull 600 km larg, 500 km vetë pa mundur. Jo, nuk është problemi tek distanca, po ne akoma nuk e kemi. Pra do zgjidhet në votë elektronike apo votë manuale, po themi. Ne në diskutimet që bëm në Këshillin Politik, opozita nuk pranoi që të kishte mësues në komisionet e votimit. Sepse i konsideroi të politizuar. Ju mendoni si konsulit dhe ambasadorët do t'i konsiderojnë të depolitizuar? Po zgjidhje alternative? Me zërf. Okej. Plus që keni parasysh ka shtete që nuk lejojnë votim me kuti edhe në konsulat dhe në ambasadë. Okej. Mirë, të falenderoj Pandeli Majko që ishe në Top Talk, gjithmonë kënaqësi për mua që bisedoj me ju e jeni kaq i hapur edhe dashamirës që vini në këtë program. Faleminderit juve që na ndoqët, ishim me ministrin për diasporën, ish-kryeministrin e Shqipërisë gjatë luftës Kosovës, si gjithmonë i drejt për drejt dhe me mesazhe të qarta mbështetëse për Kosovën. Qëndroni me Top Channel, bashkë mirupafshim.